Miqtë e mi, do t'jemi tani në pjesën e fundit të emisionit Ballkan. Është gjithmonë një pjesë shumë interesante. Zgjedhim gjithmonë tema që janë edhe të rëndësishme, kanë histori, kanë marrëdhënie ndërnjerëzore, kanë sigurisht marrëdhëniet e shqiptarëve me popull të tjerë, me komunitete tjera. Në këtë rast kemi diçka vërtet shumë të veçantë. Bëhet fjalë për marrëdhëniet midis shqiptarëve dhe hebrejve. Në Prishtinë kemi biseduar me pjesëtarë të komunitetit hebre, por edhe me shqiptarë të cilët janë miq të Izraelit dhe të popullit hebre. Ndjekim këtë material dhe rikthehemi përsëri bashkë në studio. Familjet e para që jenë shpëngull nga kuha inkuzicionit spanjol, janë vendosur... Sefardik, ju jeni hebrej sefardik. Po, faradik, janë vendosur në Novo Bërd. Novo Bërd është një qendër kulturore, tregtare, historike në atë periudhë, po flitet për vitin 1460-1470, janë vendosur grupet e para hebraike aty. Edhe origjina ime rrjedh pikërisht aty. Trojtë shqiptare, hebrejt kanë ardhur diku rreth shekulli 12. Ardhja e hebrejve të Kosovës është trojtë shqiptare, jo vetëm Kosovë, është e grupit të Sefardik. Po, hebrejt e Spanjës. Po, hebrejt e Spanjës. Të ardhur, domethënë që kanë qenë dëbum nga mbretëresha Elizabet. Dhe domethënë gjurmët e këtyre datojnë prej shekullit 12. Në fillim kur kanë ardhur kanë qenë vendosur kryesisht në Mitrovic, në Ushtri, në Novo Bërd, edhe diku nëpër qytete të tjera, mandej kur Prishtina ka filluar me u zhvillu si qytet. Ata janë vendosur këto, shumica e hebrejve të qyteteve të tjera kanë ardhur në Prishtinë dhe përqendrimi aty më i madh ka qenë në Prishtinë. Për shkak të zhvillimit ekonomik, domethënë mundësisë me bë tregtie, me u zhvillu, me pas mundësinë e mbijetesës, jetesës më të mirë. Tani, 36 familje jetojnë hebrej në Kosovë, 26 familje jetojnë në Prishtinë, që janë familja me vjetër është familja Konforti, pastaj është familja Zholta në Prizren, që është një familje me madhe, edhe është familja Demir, edhe ka disa grupe individ vogël, po që 36 familje bojnë të gjithë, diku mund të jemi 400 anëtarë. Në himnin e Izraelit është Hatikva, që do të thotë shpresa. Ai është një motor që i ka mbajt me mijëvjeçar gjallë, edhe e ka bërë që shpirti i tyre të ecë përpara. Edhe kjo është ajo fjala që e karakterizon krejt shtetin për mendimin tim. Shpresa, edhe një punë e pandashme rreth për ecje përpara. Artina, këtu ka qenë jeshiva, kolegje hebre. Qa ka ndodhur me këtë? Po, gjithmonë po flasim për periudhën kur hebrejt kanë pas komunitetin më të madh këtu, numrin më të madh të komunitetit të tyre. Këtu ka qenë kolegji i hebrejve, shkollë hebreje, jeshiva ashtu siç e thua edhe ti. Përveç shkollës u përdor edhe për aktivitete kulturore. Dhe është shumë interesant se thënë që nëse shkon në objekte kulturore të hebrejve gjanë shumë më shumë njerëz se që gjanë në sinagoga zakonisht. U përdor domethënë për aktivitete kulturore të komunitetit hebrej edhe si shkollë e komunitetit hebrej. Pikërisht ky objekti.
Në fillimisht, ka qenë shumë e çuditshme për ta me pas në mesin e tyre një student prej Kosova, se shumica prej tyre nuk e kanë ditë as se ku gjendet Kosova. Edhe ka qenë një eksperiencë shumë e mirë, se një farë mënyre unë isha një prej ambasadorëve që mundesha ta reprezentoja vendin tim në mënyrën më të mirë që unë kisha ditë me e bë. Edhe mendoja që t'jepsha gjithmonë atë simbolin se ne shqiptarët kemi qenë aty për izraelitët qysh prej antikitetit, jo vetëm gjatë luftës së dytë botërore. Edhe me historitë që i kisha dëgju ma herët, ose që me kishin tregu gjyshja ose gjyshi, atëhere i ndoja me ta, edhe kur shkonin në shtëpi, ata dhe i rrëfenin të familjarët e tyre, e më pastaj venim prapë në shkollë dhe më thonin, gjyshja ime ka jetu me dikën në Shqipëri, ose ka qenë pjesë një familje shqiptare në Kosovë. E kjo veç më bënte me undisa ma shumë krenare, për ato që kom mujtën me arritë. Reprezentoja vendin tem, për të njëjtën kohë i kujtoja edhe shqiptarët e të kaluarës të cilët i ndihmuan popullin izraelit aq shumë. Kjo ndërtesë pas shpinësime është qeveria e Kosovës. Dhe ky në fakt i gjithë ky obor i përket qeverisë së Kosovës, por nuk ka qenë gjithmonë kështu. Pikërisht atje, ku është tani kjo përkujtimore, ka qenë sinagoga në Prishtinë, e cila është prishur së bashku me kishën katolike, kanë qenë në një, le themi në një trekëndësh, sinagoga, kisha katolike dhe xhamia. Por çka ka ndodhur është me rëndësi që sinagoga nuk është të zhdukun. Sinagoga është marrë gur për gur dhe është të zhvendosur tani domethënë vendin ku është sinagoga si objekt, por që nuk shfrytëzohet për sinagogë, është Muzeu Etnologjik i Kosovës. Domethënë ai objekt është i zhvendosur në këtu gur për gur dhe u vendos në një hapësirë tjetër. Ndërsa pllaka që është këtu, mendoj që është në vendin më të mirë të mundshëm, për shkak se këtu ata i kanë bërë ritualet e tyre dhe kjo është në shej për kujtime, ashtu siç e thua edhe ti, për gjithë ata që kanë rënë në luftën e fundit luftën e dytë botërore. Marrëveshja e Washingtonit kishte dy elementë shumë të rëndësishëm. Sigurisht e para është njohja e Kosovës, shteti pavarur dhe sovran nga Izraeli, një njohje për cilën është punuar shumë gjatë dhe u arrit më në fund në Washington dhe me angazhimin personal të presidentit Trump. E dyta është kthimi i pronave të hebrejve, të atyre pronave që hebrejt në Kosovë kishin para luftës së dytë botërore. Është një çështje e komplikuar dhe nuk do të jetë sigurisht e lehtë që të zgjidhet. Ka disa, le themi, probleme ligjore, ka disa ngërçe ligjore, në të cilat do duhet të zgjidhen një nga një në mënyrë që këto prona t'i shkojnë pasardhësve të këtyre hebrejve ose komunitetit hebraik sipas ligjeve të Izraelit. Nuk mjafton njohja e Izraelit. Kjo është fillimi dhe nuk u bë gjithçka nëse na ka njohur Izraeli. Po do të punojmë me projektin të avolinë, çka do të dojmë për Izraelit, çka mund t'i afrojmë na, Izraelit çka mund të na afrojë ai neve. Na kemi nevojë shumë për edukim, sidomos Kosova, ka nevojë në mënyrë absolute për një edukim të fuqishëm të Izraelit, sidomos me trajnime, me forma ndryshme, edhe duke marrë dijen e Izraelit e duke vazhduar në Kosovë jemi në rregull. E pora dhe më e rëndësishme është që shqiptarët si në Shqipëri dhe në Kosovë nuk jo kanë marrë, nuk e kanë uzurpuar asnjë pronë hebrejve. Kjo është diçka e shkëlqyeshme. Po, sigurisht. Do të më shmu lart. Nëse ne vazhdojmë të punojmë kështu mënyrën, duke deklaruar, duke folur, duke thonë, edhe hebrejt në kompanitë hebreje në Serbi punojnë shumë, edhe na sulmojnë, pastaj thonë kështu kanë bërë këto ndaj hebrejve, që në kanë sulmuar me divizionin e Skënderbej. Kjo është e ndihshme. Çka do të ndodhë? Do të formohet një komision i veçantë shtetëror, i cili do të ndjek se ku kanë qenë pronat e hebrejve, shteti mund të realizojë projekt, në bashkëpunim me komunitetet, masi të identifikoj pronat se ku kanë qenë pronat, a ka qenë rregull gjithçka,
a i kanë shita, a i kanë tjetërsua, a i kanë mora, si kanë ndodhë, pastaj komisioni veçantë i përcjell nëpërmes parlamentit dhe vjen dyti realizimi i projektit të prunave. Jo kështu, jo mënyrë, a kjo është e mirë që është nënshkru në Amerikë, marrëveshja, sepse nuk është marrëveshja e parë që është nënshkru me qeveritë, edhe me qeveritë më pashme, po unë e përgëzoj qeverinë që e ka marrë këtë hapë, që e ka nënshkru këtë marrëveshje atje për kthimin e prunave, po kjo do të qeveria me bo, jo na. Na komuniteti veç e ndihmojmë me dhona nëse kemi diçka. Në dokumentacion, dokumenta, mund të afrojmë në ndihmë kështu, a komisioni shtetënor është i gatshëm me afrua. Është ngritur komisioni shtetënor apo akoma? Herët është. Herët është. E ke pastru ti vet, i ke pastru këto varezat këtu? Po vetë i këna more. Vetë kjo e ka pastru me një shëk detin. Vim fisë o komplet loga, kënë së dëkshin këti vareza. E admiroj shpirtin e tyre, e admiroj vitalitetin e tyre, njësaj sikur edhe populli jonë, edhe hebrejt i kanë mbjetuar gjithë atyre sfidave, gjithë atyre rreziqeve që i kanë pas gjatë kohës, gjatë 2000-3000 vjetëve të fundit, edhe kanë mbjetu edhe kanë dalë të fort, kanë dalë koheziv njëri me tjetrin, edhe i shoh si pishtar të mirësisë në botë, të shkencës, të përparimit. Kjo është një arsye që domethënë i shoh si popull që duhet bashkëpunu, duhet afru, duhet rujt. Kosovë lindë kur nuk ka pas, po në Shqipëri më jese ja. Kosovë kur s'ka pas antisemitizëm, sepse është dashtë më organizu një thirrje, më bën nga një xhami, më bën nga një kishë, më bën nga një shkollë, më bën nga një ambient publik, vdekja e hebrejve. Kur s'ka ndodhur kjo? Miqtë e mi, ky ishte Ballkani edhe për sonte. Unë jam Linda Karadaku. Bashkë do të rishihemi të mërkurën si gjithmonë në orën 20. Nga unë mirupafshim, ndërkohë vazhdoni të qëndroni me televizionin ABC.